Besimi ortodoks, vëllimi 4, spiritualiteti. Një manual elementar i kishës ortodokse, shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës, imzot Joan Pelushi. Pastërtia e zemrës. Lum ata që janë të pastër në zemër, sepse ata do ta shohin Perëndin. Pastërtia e zemrës do të thotë të jesh i çliruar nga të gjitha motivimet dhe qëllimet e mëkatshme, dhe të mos kesh asnjë interesim të padenjë dhe asnjë dëshirë egoiste. Do të thotë të jesh krejtësisht i çliruar nga çdo gjë që e verbon dhe e rëson mendjen, dhe kështu ajo nuk mund të mos i shohë gjërat qartësisht dhe ndershmërisht. Do të thotë të jesh i çliruar krejtësisht nga çdo gjë që e robëron dhe e rëson shpirtin, dhe kështu ai nuk mund të mos pasqyroj dhe të ndriçoj dritën e pastër të Perëndisë. Në një tjetër vend në Predikimin e Mal, Zoti thot: drita e trupit është syri. Në qoftë se syri yt është i pastër, gjithë trupi yt do të jetë i ndriçuar. Por në qoftë se syri yt është i lig, gjithë trupi yt do të jetë në errësirë. Në qoftë se drita, pra, që është në ty është errësirë, sa e madhe do të jetë errësira. Shkëputur nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 6, vargjet 22-23. Të pastër në zemër janë ata sytë e të cilëve janë të kthjellët. Të pastër në zemër janë ata që mund të thonë me psalmistin: Zoti është drita ime dhe shpëtimi im, nga kush do të kem frikë? Zoti është kështjella e jetës ime, nga kush do të kem frikë? Një gjë i kërkova Zotit dhe atë kërkoj: të banoj në shtëpinë e Zotit tërë ditët e jetës ime. Zemra ime më thot nga ana jote: kërkoni fytyrën time. Unë kërkoj fytyrën tënde, o Zot, mos ma fshi fytyrën tënde. Psalmi 27. Të kërkosh vetëm një gjë, fytyrën e Zotit, kjo është pastërtia e zemrës. Të dëshirosh vetëm një gjë, dritën e Zotit në thellësinë e shpirtit, kjo do të thotë të jetosh në pastërti të plot. Për këtë arsye, nëna e Krishtit, Maria, është shembulltyra e pastërtisë përsosur. Virgjëresha e shenjtë është krejtë e papërlyer, jo thjesht për shkak të qashtërsisë trupore, por për shkak edhe të delirësisë së saj shpirtërore. Zemra e saj ishte e pastër, mendja e saj ishte e dlirë. Shpirti i saj madhështonte Zotin. Fryma e saj gëzoi në Perëndin shpëtimtarin e saj. Trupi i saj ishte tempulli i tij shpirtëror. Për këtë arsye, Perëndia e vështroi prunjësinë e saj dhe bëri gjëra të mëdha për atë. Për këtë arsye, ajo është hirë plot dhe Zoti është me atë. Sepse ajo në pastërtinë e saj të thjesht, mund t'i thoshte Perëndis: u bëft mbi mua si pas fjallës sate. Në traditën shpirtërore të kishës ortodokse, pastërtia e zemrës është një kusht thelbësor për bashkimin me Perëndin. Kur zemra e njeriut pastrohet nga çdo e keqe, ajo ndriçon naturalisht me dritën e Perëndis, me që Perëndia banon në shpirtin. Kjo është doktrina e shenjtorve, siç është e shprehur nga Shën Grigori i Nisës. Njeriu që pastron syrin e shpirtit të tij, do të gëzojë një vizion të menjëhershëm të Perëndisë. Është i njëjti mësim i mësuar nga fjala, domethënë Krishti, kur ai tha: "Mbretëria e Perëndisë është brenda jush." Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 17, vargu 21. Kjo na mëson se njeriu që pastron zemrën e tij nga çdo impuls pasionant do të shohë imazhin e natyrës hyjnore në vetë bukurinë e tij. Ju duhet të pastroni me anë të një jete të virtytshme ndyrësinë që është ngjitur në zemrën tuaj si një allçi, dhe atëherë bukuria juaj hyjnore do të ndriçojë përsëri. Nga libri Mbi Lumërimet, Predikimi i 6. Apostull Pavli thot të njëjtën gjë në letrat e tij pastorale: gjithçka është e pastër për ata që janë të pastër, por asgjë nuk është e pastër për të ndoturit dhe për ata që nuk besojnë.
madje edhe mendja edhe ndërgjegja e tyre, janë të ndotura. Ata pohojnë se njohin Perëndin, por me vepra e mohojnë sepse janë të neveritshëm, të pabindur dhe të pazot për çfarë do vepër të mirë. Shkëputur nga letra drejtuar Titit, kapitulli 1, vargjet 15 dhe 16. Pra në qoftë se dikush pastrohet nga këto gjëra, do të jetë një enderi, e shenjtëruar dhe e dobishme për të Zotin, e përgatitur për çdo vepër të mirë. Largohu nga pasionet rinore dhe bjeru pas drejtësisë, besimit, dashurisë dhe paqes, bashkë me ata që e thëresin në ndihmë Zotin me zemër të pastër. Shkëputur nga letra drejtuar Timoteot, kapitulli 2, vargjet 21-22. Lum ata që përpiqen për paqen, sepse ata do të quhen bijë të Perëndisë. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 5, vargu 9. Krishti, princi i paqes, e jep paqen e Perëndisë tek ata që besojnë atë. Un po ju lë paqen, po ju jap paqen time. Un po ju a jap, po jo si e jep bota. Ungjilli sipas Ioanit, kapitulli 14, vargu 27. Ju a kam thënë këto gjëra që ta keni paqen në mua. Ungjilli sipas Ioanit, kapitulli 16, vargu 33. Kjo është paqja të cilën shëmpavli e rendit në frytet e shpirtit të shenjtë. Paqja e Perëndisë, e cila ka përcen çdo mendje. Kjo është paqja e kuptuar si çlirimi nga pasionet, e cila nuk mund të arrihet pa veprimin e shpirtit të shenjtë. Paqepërësit janë ata që kanë në veten e tyre paqen e Perëndisë dhe e përhapin këtë paqe tek ata rrotull tyre. Kjo paqe, para së gjithash, është çlirim nga çdo ankth e frikë. Ajo është paqja e atyre që nuk shqetësohen për jetën e tyre, se çfarë do të hanë apo të pinë, se çfarë do të veshin. Ajo është paqja me të cilën zemrat e njerëzve nuk trazohen dhe as tremben nga asgjë. Ajo është paqja që ekziston tek njerëzit dhe në situatat më të tmerrshme, në vuajtje dhe në vdekje. Ajo është paqja e cila është në atë që mund të thotë: kush do të na ndajë nga dashuria e Krishtit? Pikëllimi, angushtica, a përndjekja, a uria, a të zhveshurit, a rreziku, a shpata? Siç është shkruar: për ty po vritemi gjithë ditën, u numëruam si dele për therje. Shkëputur nga Psalmi 44, vargu 22. Por në të gjitha këto gjëra ne jemi më shumë se fitimtar për hir të atij që na deshi, sepse un jam i bindur se as vdekja, as jeta, as engjëjt, as pushtetet, as fuqia dhe as gjërat e tashme, as gjërat e ardhshme, as lartësit, as thellësit, as ndonjë tjetër krijes, nuk do të mund të na ndajë nga dashuria e Perëndisë që është në Isu Krishtin, Zotin ton. Shkëputur nga letra drejtuar Romakëve, kapitulli 8, vargjet 35 deri në 39. Paqja e brendshme e Perëndisë nuk është mungesa e konfliktit të jashtëm. Paqebërësit e Perëndisë nuk janë ata që janë të çliruar nga përpjekjet e mëdha të jetës, ose ata që mund të shkaktojnë mungesën dhe heqjen e luftës ndërmjet njerëzve. Vetë Krishti nuk e bëri këtë. Përkundrazi, vetë princi i paqes, Zoti që jep forcë e paqe popullit të tij, ka shpallur se ai vetë do të jetë shkaku i shumë konflikteve ndërmjet njerëzve. Mos mendoni se unë erdha të sjell paqen mbi tokë. Nuk erdha të sjell paqen, por shpatën, sepse unë erdha të ndaj birin nga ati, bijën nga nëna, nusën nga vjera dhe armiqtë e njeriu do të jenë ata të shtëpisë vet. Ai që e do të atin ose nënën më shumë se mua, nuk është i denjë për mua, dhe ai që e do birin ose bijën më shumë se mua, nuk është i denjë për mua. Dhe ai që nuk e merr kryqin e vet dhe nuk vjen pas meje, nuk është i denjë për mua. Kush do të gjej jetën e vet, do ta humbas, por ai që do të humbas jetën e vet për hirin tim, do ta gjej përsëri. Shkëputur nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 10, vargjet 34 deri në 39, dhe Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 12, vargjet 49 deri në 53. Paqebërës i bekuar është ai që sjell dëshminë e Krishtit dhe merr kryqin e tij dhe humb jetën e tij për Zotin pa frikë dhe ankth. Është ai që hyn në çdo konflikt njerëzor deri në fundin e kohës, i forcuar me paqen e Perëndisë. Është ai që nuk e mohon Zotin dhe nuk e njollos të vërtetën e tij nga ushtrimi i dhunës,
përmbart dëshmin me paqen e ti në mes të konfliktit. Paqja që nuk është ajo si e jep bota. Kështu paqepërësi nuk i provokon të tjerët në zemërim dhe dhunë. Përveç nga e vërteta dhe dashuria jetës së ti dhe ja lë Zotit të gjitha hakmarrjet. Ai është ai që e ndjek Isuin në mundjen e së keqes vetëm nga e mira. Duke bërë paqe, vetë paqebërësi është një bir i Perëndis si Zoti Isu Krisht, i cili në mënyrë paradoksale dhe të pashmangshme është shkaku i shumë skandaleve dhe konflikteve. Të përndjekurit për hir të drejtësisë. Lum ata që janë përndjekur për hir të drejtësisë, sepse e tyre është mbretëria e qiejve. Lum ju kur do t'ju shajnë dhe do t'ju përndjekin, dhe duke gënyer do të thonë të gjitha të zezat kundër jush për shkakun ti. Duke thënë këto fjalë, Krishti premtoi se ata që do të shkojnë pas ti do të përndiqen me siguri. Kjo është një profeci qëndrore e Ungjillit dhe një kusht thelbësor i atyre që e pranojnë atë. Kujtoni fjalën që ju thash, shërbëtori nuk është më i madh se i Zoti. Nëse më kanë përndjekur mua, do t'ju përndjekin edhe ju. Nëse kanë ruajtur fjalën time, do të ruajnë edhe tuajën. Të gjitha këto gjëra do t'ju bëjnë për shkak të emrit tim, sepse nuk e njohin atë që më ka dërguar. Shkëputur nga Ungjilli sipas Johanit, kapitulli 15, vargjet 20 deri në 21. Të krishterët e vërtetë do të persekutojnë gjithmonë për hir të Krishtit. Ata do të persekutojnë me Krishtin dhe si Krishti për të vërtetën që ata thonë dhe për të mirën që ata bëjnë. Persekutimet nuk mund të jenë gjithmonë fizike, por ato do të jenë gjithmonë shpirtërore dhe psikologjike. Ato do të jenë gjithmonë të paarsyeshme, të padrejta, të dhunshme dhe pa shkak. Ato do të jenë gjithmonë të dhimbshme dhe shkaku i shumë vuajtjeve, sepse të gjithë ata që duan të rrojnë me perëndishmëri në Krishtin Isu, do të përndiqen. Një person që futet në jetën shpirtërore duhet të presë përndjekje dhe shpifje. Megjithatë, ai duhet të jetë vigjilent ndaj ndonjë kompleksi të rrem persekutimi dhe duhet të jetë absolutisht i sigurt se vuajtja që ai has është vetëm për hir të drejtësisë dhe jo për shkak të dobësisë dhe mëkateve të tij. Shkrimet apostolike bëjnë këto paralajmërime të qarta. Sepse është gjë e lavdërueshme nëse dikush për ndërgjegje ndaj Perëndis duron shtrëngime duke vuajtur padrejtësisht. Sepse çfarë lavdije do të ishte po të duronit në qoftë se ju rrahin, sepse keni bërë faje. Ndërsa po të bëni të mirë dhe të duroni vuajtje, kjo është hir para Perëndis. Sepse për këtë ju u thirrët, sepse edhe Krishti vuajti për ne, duke ju lënë një shembull që të ecni pas gjurmës së tij. Në qoftë se ju fyejnë për emrin e Krishtit, lum ju, sepse fryma e lavdis dhe fryma e Perëndis prehet mbi ju. Nga ana e tyre ai blasfemohet, kurse nga ana juaj ai përlëvdohet. Por asnjë nga ju le të mos vuaj si vrasës ose vjedhës, ose keqbërës, ose pse përzihet në punët e të tjerëve. Por nëse dikush vuan si i krishter, le të mos ketë turp, por le të përlëvdoj Perëndin për këtë. Shkëputur nga letra e parë e Apostull Pietrit, kapitulli 12, vargjet 19 deri në 21 dhe kapitulli 4, vargjet 14 deri në 16. Vuajtjet e të krishterëve duhet të pranohen me gëzim, me mëshirë dhe dashuri ndaj atyre që i shkaktojnë ato. Këtu përsëri është shembulli i Zotit, si edhe i profetëve, apostujve, martirëve dhe shenjtorëve të tij. Ashtu si Krishti tha: "Atë, fali ata." Ndërsa po e varnin në kryq. Dhe ashtu si u lut martiri i parë Stefan: "Zot, të paktën mos u azër për faj këtë." Ndërsa po e vrisnin me gur, kështu të gjithë ata që përndjekin drejtësinë e Perëndis duhet i falin fajtorët e tyre prej zemrave të tyre. Por unë po ju them juve që më dëgjoni, ti doni armiqt tuaj, u bëni të mirë atyre që ju urrejnë, bekoni ata që ju mallkojnë
dhe lutuni për ata që ju keq trajtojnë. Nëse dikush të bie në një rënfaqe, ktheja edhe tjetrën. Dhe ati që të merë mantelin, mos e pengote të marë edhe tunikën. Por ju t'i doni armiqt tuaj, bëni të mirë dhe jepni hua pa pasur shpresë për asgjë. Dhe shpërblimi juaj do të jeti madh dhe ju do të jeni bijt e shumë të lartit. Sepse ai është mirëdashës me mos mirënjohësit dhe të mbrapshtët. Jini të mëshirshëm pra, sikurse edhe ati juaj është i mëshirshëm. Mos gjykoni dhe nuk do të gjykojni. Mos dënoni dhe nuk do të dënojni. Falni dhe do të jeni të falur. Jepni dhe do t'ju jepet. Shkëputur nga Ungjilli sipas Lukait kapitulli 6, vargjet 27 deri në 38. Falja bujare dhe e dashure të persekutuarit për persekutuesin është një kusht thelbësor për jetën shpirtërore. Pa atë, e gjithë vuajtja për hir të drejtësisë është e kotë dhe nuk të çon në mbretërinë e qiellit. Dëgjuat, Besimi Ortodoks, Vëllimi 3, Shkrimi i Shenjtë dhe Historia e Kishës, një manual elementar i Kishës Ortodokse shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko dhe përkthyer nga mitropoliti i Korçës Imzot Johan Pelushi. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.